shoqe. Ajo kam thënë sy, bëni lojë të dy bashkë. Edhe aty, si Po, a shata kishe ty, shoqe? gjej sekond. Jo. Si Si që thash ty, sekond. nuk ju le vetëm, si që thash ty, nuk ju le vetëm, ja thash dhe asaj, nuk ju le vetëm, pse? Se s'kam besim, as ke ty, as ka jo. Jo, te. Ate më tha jo. Shoqe, burr tani, mos bë kota. Jo kam besim o miku, besim të mrena. Po shoqe, jo besim, s'ka lidhje besimi, Besim ke të thënë, mrena. e kam shoqe. Gjej sekond. Atë e kam shoqe, ty nuk Maroja e jo, këtë ke thënë. i kam pas situatat mrapa. Po kur pra? I kam pas ftesa dasmës, ja kam thënë sy unë, po çfarë ftove mirë? E pra, duhet të A lojë dy fish kjo? Një sekond, deri te dasma ka qenë shoqe me Është lojë dy fish. Deri te Është lojë dy dasma ka qenë fish. shoqe. Ja kam shpjeguar asaj tani. Ah, po jo pra. Jo se nuk është fair kjo. Fair. Nuk është fair. Po, ç'ke di, fairin ja tregoj ty. S'është fair. E ke pas shoqe deri dje. Fairin ta tregoj. Sot s'e ke shoqe. Dhe ty dhe Po jo. asajt. Edhe emrin ti ku e përdor? Përdor Fair. tamam. Fair. Përdor Di unë ku e tamam. po, tamam fare kam përdor. Po si pra? Tamam fare. Se ke përdorur I para? gjoja e argumenta. Se jo, po ku kisha unë debat me Selinin. Se nuk i gjoja Fillime, Selinin. fajot ishte. Po një fajot ishte. Kur ka dal klipi që ajo të ka bë like aty? Qa dite? Ditën e 80. Je marr pra. Je Si marr. dieti, si Ditë, jo, që të bën ajo ty like ajo. Pse? Po pse Që të bën ajo ty like ajo. Që të bën aty like Ti ajo. kur thot ajo krevati, bëra unë krevati. Këtu, tash e ka thënë. Tash e ka thënë. Po pse E gjove përgjigjen ti. Po pse si the ti? A gjove përgjigjen? Pse si the ti? Se ke Po e bërë gjove krevati. përgjigjen. Jo e thash, ti që na e bëje indinjuar, e thash. Sot po më thu, thash, kam faktorizu Pas kam bërë krevatin, thash. Po po. Se si ke thënë këtë gjë më parë, po ne po ne po këm këm bezdis. Se ke qenë ti manipuluesi pa përpara, o miku. Atëherë më sulmoi Shu e mua. keni rrotullu lojën. Jo, atëherë më sulmoi Jo, mua. po unë vazhdoj ta them që ti ke ndjenja për atë. Ti ke ndjenja për atë o miku. Ti ke ndjenja për atë. Ajo e ka ditë që ti ke ndjenja. Ajo e ka ditë. Jo. Ajo ka. Jo. Ajo të velojt. Shumë bukur. Ajo të velojt. Ajo të velojt sa dhe ty ti ke ra mrena me atë. Ti me atë ke ra mrena. Ti ke ra mrena me atë miku. Po ti ke thënë të duare. Po pra, kjo është Ti ke dal. Pse se Ka thonë thënë ti këtë trofimi, ti ke përpara, po thënë sot? të dua. Të dua, pse Të dua. sot? Pse sot? Mos ke pas frikë nga Gimbo? Ajo erdhi se As lloj frike. Doli sot burrin. Ajo. Kjo nuk i doli sot. Mos ka qenë arsyeja Gimbo? Që e bën sot sulmin? Ah. Unë për se nuk di gjë. Jo, i di gjë. I di Unë paktën di me e diferencu.